Shok dhe shokje, mirëmbrëmje. Po japim revistën televizive. Komiteti i Partisë së Rrethit të Dibrës, me një letër dërguar udhëheqësit tonë të shquar Kryerit Lindasit Edi Rama, njofton me gëzim të madh për tekalimin e planit të votave. Populli i Lurës e realizoi planin me 120%, i Maqillarës me 112%, i Shupenzës me 103%, i Luznis me 123%, i Kalasë Dodës, që ja ka shitur Kalan Shokut Sadria Bazi me 124%, i Komsit dhe i Muhurit me 106%, dhe sidomos a i me Trebishta, i Trebishtit me 166%, duke ju dërguar falenderimet e përzemërta dhe urimet më të mira. Ju lutem, lideri ynë suprem, pranoni si dhuratë nga ne në këtë tepsit argjend Bashkin e Peshkopisë. Ska shqup të natund nga rruga jonë dhe së bashku, bregrisur e balalart, të gachem kje dhe bar të ham, presim të shkojmë nga fitoria në fitorje. Ne i gjithë populli i Dibrës, me radhë të shtënguara rreth kuadrit të lartë partis, intelektualit të shquar Shoku Sadria Bazi, konfirmuam edhe njëherë fjalet e ti profetike që do ju kemi edhe 10 vjet të tjera kryeministër. Se ju e dini! Se Edi Rama do tjetë kryeministër në Shqipëris, edhe për 10 vjetët e është. Se ju e dini, se Edi Rama do tjetë kryeministër në Shqipëris, edhe për 10 vjetët e është. Vazhdoj me lajmet të tjera nga vendi. Armiqtë të jashtëm e të brendshëm nuk ndalin sulmet për të përbaltur arritjet historike të pushtetit tonë popullor, por do të na marrin të keqen. Së fundmi një arritje tjetër e madhe dhe historike e pushtetit tonë është binjakëzimi i qytetit e Vlorës me qytetin e Shkodrës, i cili nga ana tij ka vite që është binjakëzuar me Venecian. Shumë qytetarë shkodranë erdhën të japin përvojën e tyre në përdorimin e kovave, çizmeve të llastikut, barkave me dhe pa motor, si dhe të mësojnë popullin e Vlorës si të rrijnë me byth në ujë. Arritjet e jashtëzakonshme e pushtetit popullor ka shënuar këtë vit edhe në fushën e arsimit. Kështu, vajza e shoqes Nikola studion në Francë, djali i shoqes Mimi në Firenze në Itali, djali i shoqes Gjermeni në Londër, djali i shokut Panariti në Itali, vajza e shokut Beqaj në Holland, vajza e shoqes Kumbaro në Francë, e të tjerë. Kështu e ardhmja jonë është e ndritur dhe në duart e sigurta të trashëgimtarëve tuaj. Ska kala që nuk e marrin komunistët. Është lufta finale, venditare për ne, internacionale, do jetë botere. Duke i uruar shëndete e jetë gjatë partisë e largjatësisë të ti, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashkë, miropafshim.